E njofë më dhe unë krinë e kom shoqe. Dhe unë jam pas kënë dy natë kënajt aja. Po e dy ka kom pas shpinur, nuk e hyrja kris për balë. Po a? Po, ku? Mu për balë, ku e ka krija për balë, hyrja për balë? Banesën, po, fush Kosovë. Ke Slovenia, ke rethi, qik ma në mbresje. Mbresje, po. Po, po, në Albi Market. Albi Market është po shpis kris. Dyshi, jo njëshi, se është një. Unë kom për balë, ke kom pas për balë. Kom një të 4 muja t'jo. Ku e zëmë atë, që pëndë të? Fush Kosovë më kom bashketumi, gotë s'ke kom pas kom shije krim. Në ku kasë të që ishte? E so këni bashketu bashkë? Ka qenë një orë? 4 muja, a? Ka qenë një orë. Po, mërë burë. Veç 4 muja një kom bashkë? Atë jashtë, po. Veç 4. Edhe një muja këta? 3 këtu më. 7 muja në më kom bashkë. 7 muja. Po 7 muje, di që thënë 3-7 muje bërke bëthis të 4-7? E, të tash. Më rëpë shpia janë shumë, se mi letin 8 ikin punë. 4 i dalin nga puna, shkojnë shpi, takonë, bonë. E që të më thënë me leti së 4-7? Po të kene i të mrena këto dhe s'ke bose? Edhe jashtë. I së 4-7. Okej, okay, a më këtu. Së më kanon në erë me komuniku përshë e më shumë telefon, kur? E pëse dhe s'ke dalë kështë? Fare më 24-7 të themë e. Ma pëse? Se më qisha qef. A, qefi në erë. Zdjeshet. Ma na i herë më? Zdjeshet keqe po më shumë? Ja, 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 keqe. Pa dhe këtë dhe këtu më nuk e në pas zi fort. Jo, po ti ja, lojtar jetë, se më... E di pëse ja lojtar, se ti e i vjetër këtu, se më dhe i jo këtu. Po fushën e kësa ja, fushën e kësa ti i regju, se më. Ashtë një lojë që të mund të që bështë të punën time, nuk ka shansë, edhe punë jote, që unë s'kam shansë të amartu, unë më më cilë nga vete direkt, me bugolishe, e kuptonë më në që të ja, a jo, zemra, unë jam lojtan për bërë galat, për gjusë more, nuk jam u lojtan për ndajtor... Kush unë me ropë shpije, me bëme shkun finale, unë rritë dënë qëshor, se finalistat kanë drejt me shty, me nejtë prapë. Po. Qysh kështë nejtë mrena qëto? Me ropë shpije rri. Se hejtë si mundësi. E sa lek do fitoj gjatë në... Ku di gjonë... A fitoj në banesë, a peta jo? Lekë, nuk është banesë. A po... Sa jo? 20, a 9 metë. Shka 20? 1000 euro. 20.000 euro me në ishte, a? 20.000 euro fiton fitus, jo shoqe. Finalisti, që fiton? Nuk di gjatë që fiton finalisti. Qushe nuk kina ina këtu pa e di që ka fiton njërë. A i që fiton me lla, meri 20.000 euro. Shumë pak e kam të këto. Pak. Po pak më që me thonë, unë edhe në ofë. 100.000 euro. Oke, dhe fitusja fër java, plako. Preferum, 3 copë që marrin lek. Ajo është rogë. Me... 500 euro, deli pa ori te? Jo 500, 350, shko. Pse? Se 30 i ma produksioni 500. A, në qofë se jeton këtu, e. Qofë se stream që më fitohë, më bëzë 500 euro. Edhe hikën direkt i merë 500. Qo ka full për shaj të thonë? Qëky, shohë të thonë qëky, qëky, të kej marron e porë, është ka farë porë e merte? Po që hapë parët të marron... Medali preferon të janë të në ti, se këta shë jetë në televotim. Po shë preferon të momi, e në të zi... Që bani thire, thuj, votën a neve për të preferuarit. Në nesër, me rik, me kush... Ja, ja, ja. Kush në mbanën e nesër, do të... Kush në mbanën e neve? Preferon i mua, të kanë, se i do fort. Më votën i mua, kështë reagisht në kështë. Më votoni për të preferuarit. Se po të preferoj mua, që 3-4 njerë i bje 750 muaj, e? A? Ose 4 javë nga 500 euro? 2000 më shumë. Pse Fatmirin e kam preferuar gjithë për dita? Ka familje, Fatmirin ka kalu një 1.000 euro. Fatmirin dyherë ka dali pore. Që 1.000 euro më shumë. Ka dalja fraja Fatmirin, jo. Ka dalë shpesh, po jo e të një të. Edhe Lola ka dalë. Dyher ka dalë ka 500, triher ka dalë ka 300 euro, edhe njëher ka dalë 200 euro, edhe qatë 200 euro i ka vëngë këtu. Ke mishja është Fatmiri, 1.000 euro mund këtë dhe. Jo, 1.000 euro, qaj 1.000 euro. Për zotin po mëse 200 euro i futirë për budget. Edhe këshu gjona, shumë. Që i futirë për budget? Po për budget në shpis. Kam blisë tenës, kam posë me hongëri, ka plëcua i ka dalë në port. O pëse këta janë logarisin, ka 2 muaj zemra, e kanë votuar atë zemra. Pa e votuj, bra. E kanë votuar atë zemra, s'ka shanca, e kanë votuar... A i mund të këtë marrë sikur 3-500 që i ka marrë, 300-350 që jo 500. O zemra, apë e kam gabim? Ore, 1.000 euro ka total balancaj. Ke 1.000 isha. E be ma sprajtë mbes mund të arfyti. O zemra, pa i ka fituar të... A, be gjdo të ejnë kjo, mire kjo. Po dhe gjdo të ejnë është? Po dhe të ejnë është, prapë Me e forë të dalë, unë do e lajtisin tërta.
Po dhe ti vetëm ke përlajësit, do kënoqesh. Se? Po do fitosh vetë besim, plak, do thush më po më votoka në ropë, si? Ha, po ti... Dush mi bëthire njerëzve të